drejtimit kuvendit. Nuk ju dhan një ndjeshmëri që... Në intervistën e saj të parë si kryetare e Parlamentit Shqiptar për emisionin Frontline, Lindita Nikolla shpreh se sjellja e saj do të jetë ekuilibruar për të lehtësuar komunikimin mes majorancës dhe opozitës, madje ajo tha se do të jetë një avokate opozitës. Dallimi për mua midis majorancës dhe opozitës janë vetëm numra, për nga kontributi, hapësirat edhe dëgjimi do të jenë të gjithë barabartë. Unë pse jo do të jem një avokate opozitës që dëgjohet në parlament. Parlamenti i Shqipërisë ta kthejmë në një pasuri publike siç duhet të jetë dhe jo në një problem për publikun. Besoj që me kthimin e opozitës në parlament, sesionet tona parlamentare do të jenë të orientuara nga problemet reale që vendi ka për të pasur. Por Nikolla pranon se u trishtua gjatë momentit të votimit të saj për të marrë detyrën, kur opozita grisi fletët e votimit. Ishte e trisht të shija edhe zonjat që të njëjtën me të njëjtën qëllim, madje fati e deshi që e para që ta bënte të ishte një zonjë, zonja Haçka, për cilën unë kisha dhe kam të tjera pritshmëri. Ishte një vendimarrje politike e grupit të opozitës që në qoftë se do më dëgjonin, do ju thoja që e njëjti rezultat do të merrej edhe nëse do të votohej në mënyrë qytetare duke votuar kundër Lindita Nikollës, nuk kishte pse të jepej ajo shfaqje jo etike në sytë e publikut. Sipas krye parlamentares, majoranca është e gatshme të diskutojë me opozitën të gjitha reformat pa vendosur asnjë vit të kuqe. Kryeministri Rama e ka shprehur vetë publikisht dhe nuk ka nevojë për ndërmjetësimin tim për të ulur me zotin Basha. Ka deklaruar publikisht që është i gatshëm të diskutojë me zotin Basha, madje pa vendosur asnjë linjë të kuqe mbi temat e diskutimit. Besoj do të jetë edhe vullneti i zotit Basha për t'u përgjigjur, nëse e shef të arsyeshme t'u përgjigjej këtij dialogu. Jam e gatshme.